الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفر ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد عبده ورسوله. Falëndrime dhe lavdime t'i takojnë të madhi Zot Gjellëtaala, paqja bekimet e Zotit qofshin mbi profetin e tij, mbi familjen, shokë dhe mbi gjithë ata që ndjekin rrugën e tij deri në kiamet. Të dashur vëllezër besimtar, në bazë të pozitës dhe pozicionit që kemi në xhallarët, shpesh herë dëshirojmë të flasim për disa tema të cilët janë shpesh herë edhe pa vullnetin tonë. Pa vullnetin tonë, sepse nga njëherë zëri jonë kur ngritet nuk dëgjohet. Nga njëherë dhe thot, kur ne alajmërojmë për disa tema, të tjerit ndoshta përbuzin dhe na përqeshin. Dhe më pas kur ata të cilët e kanë përgjegjësinë, pra për të tema që ne ngrisim dhe zërin që ngrisim dhe ata kanë ekzekutivin, nuk i marrin parasysh kërkesat tona, dhe kur mbesin në qërë së kak, kur bohen të pa aft, kur ata dështojnë, atëherë vinë të hoxhallarë dhe i thojnë, aman, një mënan edhe që të se, edhe na i në ranë halë, edhe ndertë. Si do qoftë, kemi emanet para Zotit, para juve, para familjes që të bomi maksimumin gjithë së bashko, dhe t'i dalmi këtyre temave të cilat sot do t'a ngrisim para juve dhe gjithë hoxhallarët, kolegët e mi, anën banë Kosovës, që do t'flasin dhe thot për dy vrasje për një kohë shumë shkurt, që bohen dhe thot për karshi dy nanave. Njëra nanë dhe thot më hershme, e njëna dhe thot e cila ende dhe thot pa e marë epiteti nanë, me gjithë sakrificën e saj dhe thot, shuhët nga jeta, ajo së bashku me foshin e besaj. Një njeri cili ka pak ndjenja, ka pak njërzore, ka njërzëllak në trupin e ti, në qenjën e ti, nuk ka dushim se këtë ngjarje e prekin edhe nëse janë në dikun skaj të botës. Shtoja asaj kur vjen ajo në prag të shtëpis. Kur vjen ajo me një spital që ti dhe unë në atë spital shkojmë. Kur ndodhë aja dhe thëtë shkollë, kur ndodhë në rrugë, kur ndodhë në familje, kjo i bje dhe thëtë se ajo qëfar ka ardhë në kujshi, si që thëtë popli, pre të një ditë se mund me ardhë Zotin arrujt edhe në shpijën do. Vëllezër besimtarë, krejt këtu ngjarje dhe thëtë nuk janë ngjarje dhe thëtë që ndodhin spontanisht ose rastësisht. Nuk ka rastësi. Ka shkak edhe ka pasojnë këtë dunja. Këtë dunja dhe thotë punon me një regull, është shkaku dhe është pasoja, është sebepi dhe është pasoja, është rezultati. Dhe krejt këto dhe thotë kanë shkace. Pasojat për i dim, sepse një nanë sot nuk është, një nanë sot nuk është. Dy familjet hasmume, plët dhe thotë njerëz përfshim, në këtë gjarë dhe thotë që pëndodhin jo pak në venin tonë për fatë keq kove të fundit, të regojnë dhe thotë se jenë disa shkaqe ma herët të cilët për e qojnë dhe thotë deri të këto pasoja. E kur feja është mundu me folë dhe thotë gjatë, me na eduku herët dhe thotë, para se më arën këtë dunja, tha profetis Allah a.s. edukoni fëmi tuaj. Para se më ardhë, dhe thëtë, në këtë dunja eduka një fëmi tuaj. Kur o petë se si edukohet fëmiju para se më ardhë në këtë botë, atëherë tha, për gjithë dhe thëtë, bashortën e mirë. Tha profeti sallallahu alaihi wasallam, tri gjana dhe thëtë, sjellin lumturi në këtë jetë. Tha gruja e ndershme, mjeti komod dhe shpia e madhe ku ka vend dhe thëtë për këtë antarët e familjes. Një gruja e ndershme është aje gruja e cila familja, rrethi, nana, baba e ka eduku. Mirë. E ka bërë gatshme për më përballë me sfidat e jetës. E ka bërë gatshme për më marrë përgjegjësitë. Por anën tjetër
edhe burri ndershëm ai cili i din pozitën, i din përgjësitë dhe i di kufijtë e vet. Sepse shpeshherë disa të cilët veç burra nuk mujnë me qenë. Meshkuj me gjininë, ku e shkruajnë gjininë vet po për burra asnjëherë jo. Na boj neve tjerëve do thot me qenë turprum. Kërshi grave tona, kërshi nanave tona, kërshi bijave tona. Si cili do thot i cili e ka një vajzë, qoftë fejume, qoftë do thot afër martesës, kur ndëgjën këto raste, e kap një ankë dhe një panik, a thu valë, mos mund më ndodhë kjo diçka nesër, vajzës tem, bijës tem, besës tem, kështu më rapë. Andaj vëzër, këto tema do thot, nuk vynë shumë me folë hëgjallartë, nuk vynë shumë me përmenë hadithe dhe ajete, por këto tema do thot, vynë vetëm nami qelë sytë gjithë. Dhe asë njëni prej neve do thot, mos me drejtu gjishtin ka dikush tjetër, por se cili prej neve tu një sprej hoxës, e haqjis, e tjetër me drejtu do thot, gjishtin ka vetja jo. Po thot, Zotë, gjitha e qëfaro ju godet juve, është si pasoj e kujt, si pasoj e durve t'juve. Si pasoj e vetjeve t'juaja. Kjo është pasoj, dhe thot, që ka arm nga ne, jo pi qelit. Ne e kemi bo shkakun, ja rezultati, ja pasoja. Profeti sallallahu alaihi wasallam po i lën emanet, po thot, po i aloj emanet, dy krijesa dobta, i keni, emanet. Ta kalon profeti sallallahu alaihi wasallam dhe ti emanet e merë prej dikujt, tha jetimin dhe grua. Është let me rejni grua. Është letë me bërtit një grujës, është letë me dhunu një gru, është letë me shpiv ndaj një gruje, është letë me qu armën kondër një gruje. Shumë letë është. Ma e letë s'ka në këtë një. Por edhe ma e ullë dhe ma e poshtër në këtë dunja dhe në botën tjetër dhe thëtë kur delë para Zotit, nuk ka dhe thëtë sepse e ke prek një krijesë që profetit sallallahu alaihi wasallam tha, unë e pëjaloj e manet, se nga natyra e saj është adoptë. Andaj qka vynë, vynë dhe thotë nëse dikush e ka sprovu Zotit, duhet me bo sabër. Ka mundësi dhe thotë që Zotit me të sprovu me një grua e cila nuk mund raportet e tua dhe me të dhe thotë nuk janë nivelin e duhur. Bën sabër, kërka zgjidhje, kërka alternativa, por jo dhe thotë me mëndu që ti je i gjithë pushtetshëm, je dhe thotë ki ekzekutivin dhe ti bën qka dhe shja. Dhe thotë kjo qasje është dhe thot qashtje e gabushme. Dhe ajo që ka neve e shomi dhe thot se mungën në këtë qëqëri, dita ditës dhe thot të plasaritet që ju në bo. Në shpia tona, plasaritet kanë fillu mëti, me vitje kanë fillu, dhe kur fillon plasaritja, atëherë pritës ajo shpi ka më rënu shumë shpejt. E ka dëmtu tërmeti, e ka dëmtu së shte vjetën, ka plasaritja në përkande, e shetë dhe thot. Ato blasarit janë probleme dhe të që janë mrena mureve qëpjesë. Që kërkush nuk mirët me to, kërkush nuk donë mizgjitha, ato se cili ikë dhe thëtë, se cili jemi bo dhe thëtë, në ka kapë smundjet bashkore, në ka kapë narcizme, ku njëri ju me ndonë se veç ajo është në këtë dunja. Ja, vetëm te nuk je në këtë dunja, sepse ke përgjësi, ndaj nanës, ndaj babës, ndaj motrës, qoftë edhe nësë është e martume në fund dunjas, ti ke përgjësi, se e vllau i saj. E ki epitetin vla, dhe e din se e ka një vla dhe ti dush me mbrojt ato, dush me përkra ato, dush me ndimuat, e kështu më rafë. Dhe e që e shomi dhe thëtë se mungën dhe thëtë një element teje të rëndësishme dhe thëtë mungën që na u gjallartë s'këna me hek dorë, kur. Dhe kjo shumë e rëndë, kër i thomi na këtyre politikanë vetonë, kër i thomi këtyre që kanë përgjësi se o burra në këtë venë mungën edukata fetare. Dhe ka që pikë, këtyme dhe thot i vjen mërzi, dhe thot i vjen i nati, mundohën gjatë të shmajt me bëdë gjithë shka, vish me shty këtë proces. Po për Zotin nëse kemi jetë herët apo vonë, këta kanë me bëdë këtë pu. Me dashin asë pa dashin e tyre. Me dashin asë pa dashin e tyre, kanë me shti dhe thot landën fetare si proces dhe thot edukativ arsimor, si një element i cili kontribën zhvillimin dhe arsimimin e kësaj shëqëria, sidomos të gjeratat e reja që përballen me sfidat e ndryshme. Imam Gazaliu, për cilë nga Hasan al-Basri, si pas ka arë njëherë një burë dhe i pas ka tonë, po ma lypin vajzën shumë dheta. Qka me boj pas ka thonë? Kujt mi a thonë?
që po vinë njerëzit, po vinë mëset, po ma lypin vajzën. I pas ka thonë, jepja vajzën ati që i tutët Zotit. Po thotë, për çka? Po thotë, nëse e donë, vajzën të ndë, kam e ta nderu, kam e ta respektu. Thotë, e nëse nuk e donë atë, ka probleme me ta, ndodhin gjithçka tjetër, thotë, më të paktën, zullum nuk i banë. Kaq, nuk e donë, s'po shkojnë punë të mirë, por më e pakta, zullum nuk i banë, sepse pse nuk i banë zullum, pse s'mundët ta, jo mundët, po ja ka frikën, do thotë Zotit, dhe nuk e banë atë punë. Ande Lëzër dhe thotë, këtë temë është, temë thashtë edhe një herë në fillim, temë që nuk të shirojmë dhe thotë me hapë, por është temë cila neve në mësën diqka. Në mësën se gjdo problem që e kinin mrenda shpijave, që e kemi mrenda shpijave tona, aj problem du të muzgjitha, aja një që është lidhë, në raport babë, djallë, anasjeltas, me vlau, me motrë, çdo ditë lozat do thot, çdo ditë kur thon çdo ditë. Nuk ka dita që vjen që çel dita e që dikush nuk vjen te unë do thot me çajt një hall dhe krejt që të hallet problemet, a dini çka janë? Janë problemet mrena muret të shtëpive. Krejt raport me vllahën, me motrën, me gruan, me nanën, me babën. Dhe këto probleme, çka duhet më bë? Këto probleme kanë zgjidhje. E para nëse ki aftësi tua, ki dije, ki përvoj, zgjidhja tu. Nëse nuk i kërkon ndim, kërkon nga një hoqë, kërkon nga një psikolog, nëse është engatrume, halo me e madhe, kërkon nga një psikiatër, kërkon nga një njeri që i besën, problemet, mos i mani lasë. Mos i mani mrena shpijave t'juve. Ajo është një bombë, dhe thot që ju e një tu, me dur të juve e një tu e mbajt, mrenda. Dhe ajo herët apo vonë një ditë ka me pëllësit. Nuk është marrë me pas probleme. Nuk është marrë me pas nga tresa. Nuk është marrë me pas, dhe thot, fjallosje. Nuk është marrë në këtë botë. Nësë të kishtë që qenë marrë, dhe thot, problemi mrena murë të shpijës, Zotin nuk i kishtë përmenë problemet e profetve që i kanë pas mrena në familjet e tyre. E mas shumë ti, problemet e profetis Allah a.s.m. që ka pas, mbrena në shpis, Zotin a la që na me pas qasje, vetëm e na të regu neve, se dhe profeti ka pas mos marveshje, dhe anën tjetër na ka sill modelin se si duhet, mi zgjidha tu. Gjdo problem këtë dynja ka zgjidhje. Vetëm nuk ka zgjidhje kur neve nuk dëshiroj mi zgjidha tu. Dhe jona është dhe thotë si kur e familjar, si njerë që kemi përgjësi, që jemi të rritur, jemi të pjeku, nuk në atakon, dhe thot, miluit lojat e femive, dhe thot, përbalë problemeve. Disa, jënë përbalë probleme, mrenda familjes jënë duke lujt lojat e femive. Ja, duhet me lujt lojen e një të rriturit, të matur, të menqur, dhe të urt, dhe që shetë, dhe thot, që shetë dhe maskodrave atje. Këta janë ata që bojnë zgjidhjen e problemeve, e lu Zotin Gjeletala që t'ju rujnë juve, kjerun Zoti familën dhe vlatë kudo që i keni. Gjdo problem që mundët me ardhë, inshallah, rrënë sa ma largë shpijave tona. Gjdo njeri i likë i cili të nëtëm me prejkë dignitetin, pasurin, nderin tonë, inshallah, Zoti e preokupan dhe mirët me vetën dhe me problemet e ti. E lusë Allah në gjelët e ala që gjdo problem që i kemi të na jepë Zoti forcë, na jepë menquri, na jepë syqelësi, na jepë urëci dhe dije, për mi zgjidha to. Dhe të nga bënë Zotit dhe thot që neve të nga qënë dikën i cili nga përkra, nga jep vullnet dhe nga jep zgjidhje për shdo problem që i përbalmi një jetin e kësaj bote dhe lë Zotit Gjeletala që ta ruajnë këtë vend, këtë qëqëri për belave dhe për sporove dhe thot që po goditit shpesher në format të ndryshme. E kullu qavli hadha, vë stakfirullahi li, vë lekum i kuni dhem, inne hu la furbi.